Pas përfundimit të provimeve, matura shtetërore tashmë ka hyrë në fazën kur do të bëhet aplikimi për në universitet. Kjo është nga periudhat më të rëndësishme për maturantët, pasi ata do të duhet të ndjekin me kujdes rregullat e plotësimit të formularit A2, i cili edhe këtë vit do të plotësohet online. Para plotësimit të formularit, maturantët duhet të kryejnë pagesën prej 20.000 lekësh pranë postës shqiptare ose në njërin nga bankat e nivelit të dytë, dhe mandati duhet ta paraqesin në drejtorinë e shkollës ku kanë bërë aplikimin e formularit A1. Në datën 22 korrik, nga personeli drejtues i shkollave të mesme, zhvillohet procesi i hedhjes në portalin e maturës shtetërore, të pikëve mesatare ose notës mesatare të maturantëve. Drejtuesit e drejtorisë arsimore rajonale dhe të shkollave të mesme do ta monitorojnë me shumë kujdes këtë proces, i cili do të zgjasë një javë. Maturanti këshillohet të kontrollojë saktësinë e informacionit të hedhur në sistem. Sistemi 10 preferenciali, i cili do të aplikohet, është një mundësi e mirë për të gjithë kandidatët, të cilët dëshirojnë të ndjekin studimet në universitet, për të zgjedhur në rend numerik 10 deg. Për plotësimin e formularit online do të aplikojë secili maturant që ka kryer pagesën prej 2000 lekësh dhe ka kaluar në të katër provimet e maturës shtetërore. Sipas Agjencisë Kombëtare të Provimeve, javën e parë të shtatorit pritet të shpallen edhe emrat e fituesve.